Jo, uji nuk skadon, e vetmja gjë që mund të skadoj janë shishet e plastikës në të cilën uji gjendet. Nuk është e rekomandueshme të pini uji nga një shishe plastike që është afër datës së skadencës. Kjo ndodh sepse ka rrezik që plastika të derdhet në ujë e ta kontaminoj me kimikate si antimoni dhe bisfenoli. Nëse këto kimikate gëlltiten, mund të grumbullohen nga dalë në trup, gjë që mund të dëmtoj shëndetin e zorëve, imunitetin dhe funksionimin e frymarrjes. Uji i qeshmës, nëse ruhet si gjithduhet, mund të konsumohet deri në 6 muaj me rrezik minimal efektesh anësore. Ky uji mund të ketë një shije pak më ndryshe me kalimin e kohës që shkaktohet nga dioksidi i karbonit në ajer. Nëse vini re se uji ka një shije të çuditshme, duhet ta zgjeni para se ta pini ose ta hidhni.